momente transisme për ne pavarësisht dhimbje që e kemi për njësa gjana që ndodhin dhe nuk nga përqenë dhe nuk nuk të identifikohemi me to, me gjitha ti kthejmë shpesh në humor, për më duke kjo është një farë veqëri e krit njerëzve Balkanit, edhe kjo nga dalon edhe neve shqiptarëve të Kosovës për shqiptarët qipnis, më thonë se e kemi shumë teksume dhe duke të humorin aty për aty, për ata se qka nga preokuponë, se qka nuk nga përqenë. Thjesht, më thanë që kur shkon në Shkup, mos gabo me ndalu në hapsirën publike, sepse nëse qëndron me një vend, mund me ndu njerëz që jesë aty. Edhe më duk shumë qesharake. Po në këtë rëfim të vogël ose ironizim dhe ose situatës, ka shumë të vërteta. Në të njëjtën kohë, pyetja ime e parë ka qenë kur kom kalu në këtë ura e artit, nëse zgaboj me shumë statuja, thjesht e pyeta veten, ku i kanë gjetur këta njerëz? Sepse unë e kuptoj idejnë që ne të kthejmë mrapa dhe ti rikthejmë, në fond, të dashurit tanë, ose ata që ne i vlerësojmë për çka na kanë dhënë poezi, ose në histori, ose në edukim, ose në muzikë. Por nuk manifestohet krejt kjo histori brenda një rreth i shumë të vogël çfarë është qendra e qytetit Shkupit. Është e pamundur, sepse e kanë mbyllë qytetin. Bilem duket që kam lexu në një prej artikujve që kjo skulptoria që i ka bërë shumicën e këtyre skulpturave kishte dhe një prononcim që qendra e qytetit ishte shumë e zbrazët dhe kishte shumë arsye për të mbushur. Për dhe njësa, parimisht mendoj që është pikrisht zbrazëtia ajo që e krijon mundësi e manifestimit të arkitekturës edhe manifestimit ose perceptimit ose komunikimit që nështë dhe mes dy njerëzve, sepse nëse jemi shumë afër, nuk mund të perceptojmë tjetrit. Një ndihemi të intimiduar. Në to ne kemi nevoj për distancë, për hapsi, për zbrasti, për ta perceptu tjetrit, dhe për të komuniku lirëshëm dhe për të një sigur dhe më thonë me vetën. Që për burtim social, e një ka vlinë edhe për arkitekturën. Muret nuk e bëjnë arkitekturën. Është pikërisht hapsira e zbrast, hapsira publike, distanca mes objekteve, të atë lojnë mundësi që njerëzit ta përjetojnë qytetin dhe të ndihen një në kontekstin ku ata kalojnë, qëndrojnë, ose edhe mund të komunikojnë njëri me tjetrin. Përderisa në kuptimin social, nëse dikush ka menduar që kjo do të krijoj ndërtimi i kombit të vije pikërisht nga kjo mënyrë manifestimit të arkitekturës, unë mendoj, kjo është nështë amendime im personal, që pasoja dhe të regojnë që më shumë do të ketë ndarje, dhe më thonë, dhe përplasje se sa, dhe më thonë, bashkëtim, ose kushtimisht prurje të komuniteteve bashkë, në një hapsir të përbashkët për ta jetu jetën, dhe më thonë, dhe për ta manifestu nesër identitetin e Maqedonisë në mënyrë kolektive.